Shkolla profesionale Zenel Hajdini sot ka festuar dy fesh, kjo pasi në ditën e përvjetorit të shkollës më shumë se 20 maturant kanë diplomuar. Para të pranishmëve, maturantët e dizajnit të modës kanë defiluar në veshjen e punuar nga vetë ata. Abdullah Imiri, drejtori shkollës, ka thënë se janë krenarë që pavarësisht sfidave gjatë rrugës, këta nxënës sot me sukses po përmbyllin rrugtimin e dijes. Është një emocion i veçantë, të shohim se pa më për asyrë se me qëfar, u ballafaquam rrugës, ne ja dalim të realizojmë në mënyrën më të mirë të gjitha rezultatet të synuara në të gjitha profilet profesionale të shkollësore. Dhe natyrisht që më shumë, se të ndjehemi krenarë me këto rezultate, unë jam sot këtu, para jush që të falenderoj ata që bën të mundur që rezultatet jo vetëm të arrijen, por shpesh herë edhe të kalojnë edhe prishmëritë tona. Ceremonia sot me diplomimit tregon se këta nxënës janë profesionalizuar mjaftueshëm në këto drejtime dhe armia e tyre në këtë aspekt është jashtëzakonisht e sigurt. Profesoresha Blerina Jahiri, e cila ka punuar me këta nxënës për 3 vite, ka thënë se është më emocionuese ti shohësh nxënësit duke defiluar se sa vetë dizajneri kur realizon sfilat. Ky koleksion është punë që ne kemi bërë që 3 vite me këta nxënës. Ka qenë sfiduese, mirë po, kur ekziston vullneti edhe dëshira e madhe për punë mërë për nxënës, atëherë për neve si mësimdhënës është shumë e thjeshtë dhe shumë e lehtë. Gjë që e patë edhe vetë sa bukur është realizu për një punë kaq të madhe që kanë bërë këta nxënës. Është një ndjenjë jashtëzakonisht shumë e bukur për me pa punën e nxënësve dhe punën tonë që e kemi realizu. Është emocion ashtë ama i veçantë se kur i bëjmë sfilata tona si dizajner. Fjolla Shabani, sapo diplomuar, ka treguar se koleksionit që u prezentua sot është punuar me shumë përkushtim nga të gjithë maturantët. Ky koleksion që pot sot ka pasur gjithmonë për kushtimin e nxënësve brenda këtyre 3 viteve që kemi mësuar këtë shkollë. Zakonisht këtu brenda këtyre 3 viteve që mësojmë është se si fillojmë nga inspirimi i një modele deri tek finalizimi i saj që është ajo që ka po sot. Shkolla profesionale Zenel Hajdini po vazhdon të kontribuojë për arsimin e të rinjëve përmes bashkëpunimit edhe me biznese e institucione të tjera.